Ndër më të dëgjuarat në botë, janë në cilën vend renditet kënga e Fifit e DJ PM e Dagz-it. Së fundmi, tre ish banorët e Big Brother VIP Albania Fifi. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. DJ PM and Dagz kanë lançuar këngën e tyre ditën e premte me titullin Hana. Kënga dhe videoklipi u pritën shumë mirë nga fansa duke u kthyer kështu më një herë në një hit. Hana është pëlqyer aq shumë sa projekti ka arritur një sukses tjetër të madh, duke u renditur e 30-ta në videot muzikore në të gjithë botën. Ndërkohë kënga numëron mbi 1 milion klikime në kanalin zyrtar në YouTube. Kujtojmë se bashkëpunimi vjen pas pjesëmarrjes së tyre në Big Brother VIP Albania që përfundoi me 18 shkurt, ku fitues është shpallur Ilir Shaqiri.